Lemurët ndodhen në mjedisin e tyre natyror vetëm në ishullin e Madagaskarit, por nëse gjuetia paleje dhe shpëllëzimi vazhdon me ritmet aktuale, ata mund të mos ekzistojnë më. Për shkak të këtyre rreziqeve që vijnë nga njeriu, 95% e lemurëve janë në rrezik zhdukje. Në këto pyje në lindje të Madagaskarit, një task force e financuar privatisht ka zbuluar 10 rakasole që i përkasin masakruesve të paligjshëm të pyllit. Në këtë kamp ka rreth 100 persona, gra, fëmijë dhe trafikantë. Ne duhet të shkatrojmë të gjitha këto kasole në mënyrë që ata të mos kthehen më. Përveç se po shkatrojnë habitatin natyror të lemurëve, këta trafikantë druri vrasin kafshët për ushqim. Ata presin pemën dhe lën vetëm një në mes. Atëherë lemuri nuk ka ku të shkojë tjetër. Trafikantët tundin pemën ku e është ngjitur dhe kafsha bie dhe kapet. Në zona të tjera bimësia ja lë vendin tokës së zhuritur. Këtu ata djegin dru për të krijuar qymyr, një tjetër aktivitet dëmtues. Në një vend ku paga mesatare është rreth 45 euro në muaj, parat që vijnë nga ilegaliteti janë tentuese për shumë kënd, por kjo ka një kosto të rëndë për ambientin. Në 60 vitet e fundit, thuaj se gjysma e pyjeve të Madagaskarit është zhdukur.